He was in the tribe. E educou e șoptă vetele peste singură sore. Da, kishi identitet. Kishi personalitet. Kishin mënyrën e tyre të menduarit. Ora, unë kam drejt mendoj, pse një gjë që ma bën shoqëria duhet ta bëj dhe unë se s'bon. Pra kishin kishin të menduarit e tyre, pra edhe unë kam drejt mendoj siç mendoj gjithë tjerë. Edhe unë kam drejt jap mendimin dhe opinionin tim. Edhe pesta kishin çfarë? Referenca. Pra kishin ku u bazoheshin, kishin Allahun, kishin dërguarin e tij dhe jo me në përzidjo. Prandaj ne sot nga dalin sa gjëra të çuditshme, edhe gjëja e parë që themi po për Zotin, ç'a me bë tash di hajt se mo gjithni kështu jam tu e bë. O, ky nuk ka nevoj halal e haram, o, xhamatin dershëm, ne kemi nevoj për çfarë, kemi personalitetin ton, këtë jemi të edukuar, ta kemi marë edukatën që themu që në kopërës në parashkollorë. Nuk është puna bënë në buzbon. Shko quni, o, në familje muslimash për subhanallah, shko quni në gjami, vjetë dur baba e nana kokës, bubun ka shko quni në gjami e kush e di se që mbohet atje. Shko quni me vathën vesh i du, por e, po nëse kena asë në tradit, asë në besim, që është kjo punë? A, mon parë zotën e orë, se kështu jenë do bëgjitë sot. La haula wa la quwwata illa billah.